Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ya Rabb. Hamdan kathiran, tayyiban, mubarakan fihi. Mil'a samawati wa mil'a al-ard. Wa mil'a ma baynahuma wa mil'a ma sha'a min shay'in ba'd. Wa usalli wa usallim ala ashrafil khalqil mursaleen. Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alaihi wa sallam. E falenderojmë dhe e madhërojmë gjithmonë të madhin Allah Gjellëshanuhu. Vetëm ati ja shprejmë i falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Ashtu që është dim ne dhe mbi atë që dim ne, kështu i madhë dhe i vogël në këtë gjumo kashtë begat, ja drejtojmë të madhit Allah Gjellëshanuhu me theks dveçant për imanin që kam bjell dhe instalu në gjokës atun. Për atë dashuri, respekt, mirëkuptim, sinqeritet e humanizëm që kam bjellë në mendit dhe në gjokës atonë. E falenderojmë Zotin Gjeleshanuhu për çdo të mirë që ne i ka dhuru. E si kur të filloj me i numru, asë njani prej neve të mirat e shumëta që ne i ka dhuru, nuk mujna me i numru. Ati i qofshmi i falë për iman, ati i qofshmi i falë për mendimet të pastërta, ati i qofshmi falë për prend, për bashkëshorte, për evlat, për vllaznillak dhe për njerëz në përgjithësi. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, se jemi të bindur se vetëm i madhi Allah Gjeleshanu i posedon gjitha mundësit për me ja dhuruën dhe thot dikujna. Për shëndetjet selamat qofshim për të dashurin e ti dhe të dashurin e besim drejtëve, për Muhammed Mustafan, njeriu më paqësor të rruzullit toksor, doktorin e zemrave tona, shefat gjion e parë dhe të fundit, nesër ku s'ka dobi prej mallit as evladit, do të jetë Muhammed Mustafaja, i cili do të ndërmjetësoj për gjitha ta dhe ato, cilë dhe cilat kanë thonë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, dhe kanë punu si pas kësaj fjale. Ati i qofshmi falë, Allahu Gjeleshanuhu, që na ka mbulu me të mira, e mbi të gjitha na ka përzgjedhë, me qenë ata njerëz, që bartëmi në vetë vetën tonë dashuri, dhëmshuri e mëshirë. Të dashurit e mi, kur një arës ka qenë sësh dhe inshallah nuk do të jetë, dalja ime para jush privilegjë. Gjithmon ka qenë ësh dhe inshallah do të jetë përgjëtësi. Sepse jemi duke e komuniku fjallën e Zotit Gjeleshanu. E sa do që është privilegjë, du të abartëmi për mes përgjëtsis. Mirë po kur shok para vetës, prind, mësimdhans, drejtor, student, nëzënës, punëtor, familjar, njerës dashamirës, mu bëhet ma e le dalja ime para jush për të athonë 2-3 fjalë, se Hazreti Omeri gjithmonë e për sëritke dhe thëjke, gjithmonë kur kam pas punë me njerës të meqëm, gjithmonë kam fitu. E gjithmonë kur kam pas punë me njerëz jo të meqëm, jo të formum, jo të nivelit, gjithmonë kam humbër, se këta të dytët nuk e njohin gjuhën e argumentit. Të dashurit e mim, prej bukurive dhe madhështive të kësaj feje që e ka, është se kjo feje e dën të thjeshtën. Jemi dëshmitar të gjithë se jeta kësaj bote për çdo ditë po vështërsohet dhe për çdo ditë po kompleksohet. Jeta jonë për çdo ditë po shkon duke u bërë më e vështirë dhe po bëhet më formale. Gjithmonë po shkon nga formaliteti. Shiqani organizimet e tona, hajt sa për të bërë një organizim, për mos thonë të tjerët se s'po bëjmë asgjë. Shiqani darsmat e tona, për plot formalitete, për plot kompleksitete, për plot gjëra që e kanë ngushtu dhe sot populli ju thot inshallah nuk u mthirr në darsëm. Do të më shku me minut e do të më ble diçka të veçantë e ulu se arnusja e qohë se po del tash e po e pres mi tortën e nuk mundët me bo një bised as kush do thot me ta nga ajzon këmbus. Gjithmonë po shkon nga formaliteti. Shiqani sa çfarë kompleksi është për dal para mosës, forma e veshjes, çka po vesh,
Ai e kon dy herë në shkollë, dy herë në punë me këtë katë të teshave, është bo një problem i madhë, është bo se si po dalmi do thot para masës. Të doshurit e mi, shiqani e sot sa problemi është për me ftu dika në drekë, në darkë, apo në iftarë, sepse janë shtu formalitetet. Une nuk po e thirë askënd, për çka nuk po e thirë askënd, se nuk po i kam 20 pjata me jaqitën aty. Të doshurit e me, po këta janë formalitete, a e ki dashamirësin për me pas një mysafir në shtëpi, po, kjo është e bëllshme dhe e mjaftushme, sepse jeta po shkon drejt ngarkesës dhe po rënduhet me të madhe jemi dëshmitar që të gjithë. Se si e këtil jeta për çdo ditë ka me na prodhu dhe po shopmi se po na prodhon depresion, po na prodhon jo lumturi dhe po na prodhon krizat të ndryshme. Sepse dikush është duke i vendosër standarde, është duke i vendosë regula jetës. Jo do thot jetojmë në natyrë shmërinë tonë, mirë po dikush është duke na imponuan këto. E kemi bërgj me neve si besimtar, neve që 5 herë në ditë e falenderojmë Zotin Gjeleshanuhu, që me qenë të thjesht dhe me qenë modest. Nuk jam duke folë për modestin, por për thjeshtësin në kuptimin e natyralës. Gjithë shka që është e natyrshme, është më e mirë se sa jo artificiale. Për këtë Allahu Gjeleshanu thejke në Kur'an, ju ridu Allahu bikumul yusra, wala ju ridu bikumul usra. Allahu e dën të letën, të natyrshmen, Allahu nuk e dën të vështirën. Dhe gjithmonë profeti Muhammed kur përzgjedhke mes dy gjërave, e përzgjedhke atë e cila është më e letë. E të dashurit e mi, Muhammed Mustafa ja sallallahu aleyhi wasallam, kur uthtoj, kur e morë Zoti me dhe ngriti lart Isra'n dhe Mirajin, kur e bëni atë udhtimin prej Mekës në Mesxhidul Aqsa dhe pej Mesxhidul Aqsas te Allahu Xhaleshanuhu, pra një herë horizontalisht e pastaj vertikalisht, ka u kthy prej shumë gjërave mrekullive që i ndodhen. Allahu e urdhëroi Xhebrail Eminin me i marr dy enë të mbushura dhe me ja ofru Muhammed Mustafas. Dhe i tha urdhna, po nuk ja precizoj nga cila me marë, tha urdhna. Muhammed Mustafa e përzgjedhi qumshtin, se këtë dyen, njana ishte me qumsht, e tjetra ishte me verë, e përzgjedhi qumshtin, e Gjebrail Emini ja tha këtë fjallë, tha, e përzgjedhe të natyrshmen, shpëtove veten dhe shpëtove umetin tënd. Çdo gjë që është e natyrshme është shpëtimtare. Çdo gjë që ka procedura të merr kohë dhe ka efekte anësore. Kurse çdo gjë që është e natyrshme nuk ka efekte anësore. Të dashurit e mi, a e keni vërejtën? Ti mundesh me pi 1 litër çumsht. M'falni, 1 litër çumsht mund është me pi, po ndoshta për 2 ditë apo për 1 ditë mrena ditës. Kurse 1 litër verë apo të ngjajshme me të që s'po du me ja përmen emnin, me një neje shumë të forë, shumë të shkurt, do thot e pinë ata. A ka mundësi dikush që mrena një ore, në aspektin kur je do thot qetë, a ka mundësi me e pi 1 litër ujë, apo 10 litra ujë, s'ka mundësi. Kursa i pin 10 shishe, thot bëlehosh, kam apetit, halo me pi. Pse? Se nuk është e natyrshme. E natyrshmja gjithmon është me sasi dhe është me cilësi. Kurse jo e natyrshmja, as nuk ka sasi e as nuk ka cilësi. E të doshurit e mi, besoni se çdo gjë e thjesht është e bukur. Edhe veshjet e thjeshta, shumë bukur delë. Po dhe ushqimet e thjeshta janë shumë të shishme. Po dhe dorësmat e thjeshta janë shumë të bukura. Po dhe ndeja me njerës të thjesht, besoni që shumë ashtë e begat dhe shumë përfiton. Gjithmonë është transmitu se Muhammed Mustafa e nuk ka ndodhë me zgjedh me zdy gjërave, përveç se e ka zgjedh atë e cila është me thjesht dhe e cila është e natyrshme. Sot shumë letë është bërë, shumë letë është me bërë një haram. E shumë rënd është me bërë një halal.
Sot njerëzit bëjnë gara, kush po vendos mermerin e babës mbi varë ma shtrejt. Doshën dhe me, varët mas mirëti që e merë jeshijën varë, e merë për mes dhejot. Të vdekurit mas mirëti që ju përshtatët dhejo. Mirë po dikush ka ofru standarde interesante që vetëm 1700 euro du të mi bo aty të mermeri për të folë të tjerët. Jo të doshurit e mi, mundo për me indimu shpirtit të tina. Islami neve na urnan, a thot, me vendos një gurin desh mermer, desh granit, shka do që tjetë, shkruje emnin, bi emnin, datën e lindis, datën e vdekjes dhe përkujtuin familja me një fati, hamen i elhamdulillah, për zotin, kja është e kërkushme dhe është e mjaftushme, kurse gjërat e tjera e dëmtojnë atë. Sot është bë standard që me uvorros njeriu musliman me arkival, me sanduk me uvorros, edhe jo të lifar sanduki, me uvëndos me sanduk të arës 750 euro. Ta shurit e mi, me edho një sadok për shpirtin e rametliut 750 euro, vallaj modhi Allah, kom jas gjeru varin, kom e jas dritën varin, kom e ja komoditu varin, kom ja hap një dritare aty për me po vendin e ti në me, të meritum për mes asoj sadokës që e ke dhonën ti për ta. Shqani darsmat, darsmat janë bon shumë formale dhe për këtë arsye po kem dëshirë, inshallah nuk në thirë dhe thot dikush, mirë po me ju këthy originalit dhe me ju këthy natyrshmërisë tonë, është më e mirë. Muhammed Mustafaja folke për muslimanin. Qka është muslimani, thëjke? Thëjke. El mu'min, besimtari është, hejin, lejin, sehëll. Muslimani është i urt, i but, po dhe i let. Shumë let më nëshme punuën dhe thët me muslimanin. E Muhammed Mustafaja, ju thëjke besimtarëve një dit, a dëshirani me dit, kush ka me hy në gjennet, shok ju vërsullën ja Rasulullah, posh madhnin e Zotit dhe krenarin e ti, na tregon, tha njerëzit e parë që kanë me hy në gjennet, janë ata njerëz që janë të thjesht, dhe paraqitën të thjesht, dhe jetën e bojnë të thjesht. Thjeshtësia është virtyti profetve dhe virtyti atyve që i pasojnë profetët, por nuk do të thotë që më konë i thjesht, mos më vesh mirë, mos më duk mirë, mos me pas mjetë të udhëtimit mirë, mos me pas në shtëpit mirë, jo jo të gjitha i ke, mirë po je i thjesht, ha? Je i thjesht, për këtë, ai Ebu Sufjani e pyti mbreti Romak, Ebu Sufjanin dhe i thanë, kush po i shkon mbrapa Muhammedit që po pretendon se unë jam pejgamber? Tha njerëzit e thjesht. Tha për ime ai ko ka pejgamber. Tha se krejt pejgamberve ju kanë shku mbrapa njerëzit e thjesht. E proces vetën, po dhe të njëjtën kohë dhe juve me 7 porosi praktike. Kur është në pytje thjeshtësia. Shkruni dashurit e mi. Mboni mend. Praktikoni, po dhe të regonjave dhe të tjerve. E para, radhete jetën tone, organizoje jetën tone, vetëm qysh i ke mundësi ti, jo si pas mundësive të tjerve. Mos bandarësëm, qysh e kanë bo tjertë, saj ka takat e tjera, e ti ki fuqi tjetër, bërje dorësmën me standardin dhe me mundësit e tua. Mos ble kerë që shka ble filoni, po ble kerën në basë gjepi tanë cilën e ki. Pse? Se mund është me pas lumëturi. Ska mundësi do thëtë më të shoqëru lumëturia, do thëtë mbropa. Te ishat kur ti vesh, ble atë roba me standartin tanë. Jo ti me shku me ble 350 euro katë, ati 350 euro e ki rrugën. Tani një mujë ditë duke luj bërgje, duke shku në market të shkru emnin aty. Jo, dashurit e mi, po blese edhe 70 euro, 60 euro, janë dë roba shumë të bukura. Besoni që të rrinë mirë. E para, organizoje jetën vetëm që shiki mundësiti. E dyta, sa ma shumë busqesh, re dhe jeto pa komplekse dhe mos lëptituj. Mos lëptituj. Dikush nuk të përgjigjet në emën, pse nuk u më tha zotëri? Dikush nuk përgjigjet në emën, pse së më tha, mëlla efendi, hoqë haqje filoni?
Thujë më në emën se emni ma i mirë që ma kalon, ashtë emni Fidaim. Nuk mos u kompleksë pëse nuk thirin për mes ati titullit magjisër apo doktor. Mos e kompleksë vetën, sa ma shumë busqesh dhe mos kërko do të thot tituj. Qilirohu nga emnat e këtil. E treta, dirigjoje pasurin të vetë, jo pasuria tyje. Ti dirigjoje pasurin. E katërta, gjërat që jafë spjegon njerëzve, mundohu me jafë thjeshtësu ato. Kur ti spjegojsh dikuj qështjet e fejes, pyte dikush për fej, kur t'ja nisaj 2 orë të na kalzu neve, qysh kanë deviju filoni e filoni janë historia atjo, o burë shumë letë spjegon a i këtë fej se na tranove dhe të të kretë, qysh ka ik filoni, që ka u bon dhe të të filoni, unë e t'pyta qysh me besu Zotin Dhul Gjelal. A? Jo do të t'ju nxjerrë mu krejt me një mendim edhe me një kodër tjetër. Për këtë, a shumë me rëndësi thjeshtësia në spjegim. A? Dikush i monin po dënë me bo si kur provim pranus. A? 5 pytje. Nuk je përgjish nja rove për provimit qafirje. Jo mërë të doshurit e me kartë e Muhammed Mustafa e një njeri dhe i thëtë, ja Rasulullah e kam një robresh. Po du me liru, amo nuk po dija me liru si muslimone, a si jo muslimone, se spedia është muslimone, a jo muslimone. Tha ma bjeni këto, e pyti Muhammed Mustafaja. Nuk i tha cilat janë bazat e imanit, cilat janë bazat e islamit, e të ihsanit, e cilat janë këto ato. Po i tha, a e beson Zotin? Tha po, ku është Zoti? Tha Zoti është nalt. U kry tha liru e kja është muslimone. Liru e kja është muslimane, sa thjesht, sa modest, po dikush ta gërdit fejën duke të bo 101.000 pytje. Dashurit e mi, thjesht së në spjegimin e islamit. E pesta, kur të keshën dhe një problem dhe të afruat zgjidhja, zgjidha atë që është më e leta, mos e vështërca. E gjashta, natyrë shumë shfaqin djenjat, natyrë shumë, mos e kompleksa vetin, dvjen me qajt, qaj. Rasulullah i ka qajt, ka thonë loti ashtë mshirë, kër i ka në vdek fëmija, ka qajt Rasulullah i. Kër i ka vdek gruja, ka qajt Rasulullah i. Jo vetëm kaq, e ka marë grun me dy durte vetë dhe e ka lëshu në varë, e ka lëshu, dhe ja ka palu ato tullat, ato drasat që i kemi neve, vetë Rasulullah i. Neve sot kër ti dek dikujna gruja, asë nuk hinë rëthoje në gjamiës rrinë atje. Do shurit e mi... Dikush tjetër thot po mërzit na po mvjej noti për njerëzve se om qeshin, om përqeshin njerëzit. Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam ka qajt për gruan dhe Allahu ka bot diçka për të. 365 dit i ka shpall dit të zijës, dit të mërzijës. Mërzijës për çka Allah se i ka vde gruja Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Po dhe kur të vjen me u gëzu, gëzohu, shfaqe gëzimin dhe shtota e fundit, mos e të prën hidhërime, në frustrime, në përleshje, hidhërime, nervozizëm, sepse këto ta kompleksojnë gjendjen tone. A? Mos e të prëshumë. Bol kënaj 3 ditë jetë në ushëm e dikan. Thuj selamu aleikum dhe zgjatja dorën. Se sa ma shumë ta zgjat, urejtja për ta do të bëhet edhe ma e madhe. Allahu na falë dhe na udhëzoft. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.